Dalemi tani në një informacion nga Shqipëria. Biblioteka Marin Barleti e qytetit të Shkodrës është një nga më të vjetrat në vend. Në të ruan rreth 250.000 libra, mes të cilve është dhe librat dhe dorëshkrimet të autorëve të njohur si Shtjepën Gjeçovi apo Gjergj Fishta. Fondet e Bibliotekës së Shkodrës vazhdojnë të pasurohen edhe me libra të dhuruar nga qytetarët e këtij qyteti, si dhe nga emigrantë që gjenden në vende të ndryshme të Evropës dhe në Amerikë. Korrespondenti ynë Pëllum Sula përgatiti kronikën që po transmetojmë. Biblioteka publike Marin Barleti është një nga më të vjetrat në Shqipëri dhe si thot drejtori i saj Gjevalin Quni, ajo është pjesë e historisë dhe traditës kulturore të qytetit të Shkodrës. Në të vërtetë, në këtë qytet, të parat biblioteka jo publike datojnë në gjysmën e parë të shekullit të 17 me bibliotekat e familjeve të mëlla, komuniteteve fetare apo shoqërive të njohura kulturore. Drejtori Quni thotë se biblioteka e parë publike, ajo Komisisë Letrare, u hap në vitin 1917 me drejtor Hilmosin, ndërsa në vitin 1931 u hap biblioteka popullore pronë e Bashkisë së Shkodrës. Edhe sot e kësaj dite në qendër të fondeve të bibliotekës Marin Barleti janë fondet e bibliotekave të komuniteteve fetare, myftinisë, franciskanëve dhe jezuitëve. Në bibliotekën tonë janë fondet, një pjesë e fondeve të komuniteteve fetare të qytetit të Shkodrës, kjo është komuniteti fetar musliman, kjo është franciskanëve, kjo është edhe të jezuitëve. I bazën e kësaj pasurie të madhe e cila erdhi nga këta komunitete fetare, atëherë në bibliotekën tonë formohen një varg koleksionesh, të cilat janë mjaft të pasura edhe mund të them ndërmat të pasura në Shqipëri, siç është për shembull koleksioni i tajtesave albanologjike, koleksioni i tajtesave balkanologjike dhe koleksioni i tajtesave që ne e quajmë koleksioni i pranimit. Me një fond prej 250.000 librash dhe rreth 80.000 titujsh, Biblioteka Marin Barleti e Shkodrës vazhdon të pasurohet me dhurimet e familjeve shkodrane, por dhe nga diaspora dhe vendet e tjera të botës. Nëse nuk kemi lidhje direkte me ta, ato vazhdimisht butimet e tyre i bin bibliotekën e Shkodrës. Kështu për shembull, duhet të falënderoj Vatrant dhe gazetën Dielli, redaksinë e gazetës Dielli, e cila vazhdimisht bjen botimit e saj në bibliotekën e Shkodrës. Po kështu edhe shqiptarët ndryshëm që jetojnë në Amerikë, sidomos edhe shqiptarët mërgatës vjetër, por edhe shqiptarët mërgatës së re, janë të interesuar që një pjesë e prodhimeve të tyre ose produkteve të tyre të depozitojnë në fondet e bibliotekës sonë. Vitet e fundit, Biblioteka Marin Barleti është kthyer në një qendër informacioni dhe veprimtarisht kulturore, ndërkohë që vazhdon procesi i digitalizimit të fondeve. Një herazi sipas drejtorit Quni po punohet për pasurimin dhe zgjerimin e bashkëpunimit me bibliotekat e tjera. Biblioteka Shkodrës në përgjithësi ka lidhje me bibliotekat e Pellgut të Mbezllovë. Ne jemi prezent në projekte të ndryshme që zhvillojnë, për shkak teka del Mediterraneo në Bari, kemi projekte me komunën e Gjirianovës, kemi projekte me bibliotekat e Slovenisë, ma pak kemi projekte me bibliotekat e rajonit që kemi afër nesh, pra me bibliotekat e fëmijëve. Kështu për shembull na mungojnë lidhjet me bibliotekat të Zamit të Malexhi, diçka ma pak kemi me bibliotekat e Maqedonisë dhe me bibliotekat e Kosovës. Mendojmë që në të ardhmen të shtrimit vërtetë tonë dhe lidhjet tona edhe me këto biblioteka. Mjediset e bibliotekës Marin Barleti vizitojnë çdo ditë nga lexues dhe studiues të Shkodrës dhe sipas punojseve të saj, këtu tërhiqen më shumë se 100 tituj librash në ditë. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllum Sulo.